Hap, përshëndetje. Mirëmëngjes, zoti Klodi. Mirëmëngjes. Ju uroj shëndet të plot që nga zoti ju lindroj që dhe tek juve gazetarët. Jeni të mrekullueshëm. Po, faleminderit. Desha të them kaq që mos lëvizni nga Instagrami. Popullin e keni me vete. Populli ju do shumë se pse është një televizion, është një televizion i së drejtës, i mërshmërisë, i zgjidhjeve të halleve dhe të problemeve që juve bëni këtu çdo ditë në mëngjes, që për të cilën unë tani flas dhe ja u them sinqerisht jam e impresionuar. Pra çfarë bëni juve këtu? Faleminderit. Atë që duhet ta bëj qeveria që paguhet nga taksa pagesit, atë duhet ta bëj rilinja, duhet të bëj diçka, duhet ta bëj diçka, por ama nuk bën asnjë gjë. Kështu që juve keni një merit të papar, populli ju do shumë. Shumë faleminderit, zonj. Një gjë duhet kemi parasysh, zoti Klodi. Po. Kjo bën mu, si Beketin, edhe populli do të paguaj haraçin e Edi Ramës, ta paguaj vetë kryeministri për gabimin e madh që ka bërë. E bëri, e kishte frikë, se tha të vërtetën ai televizion. Ta paguaj, gjepa të lotika, se u zbraz një gjep, që të paguaj Beketin dhe ta leti zbrazet. Ska faj popullit këtu që të bësh gabime ti se ke frikë se po të shajnë. Ore, po, pranushme, jeni njëri me frymë. Edhe të pranon që të shajsh, edhe të pranosh edhe të lëvdojsh kur bërë tjera të mira. Por, që kur ka televizioni juaj që e keni ajtë të mirë. Qëko, në qofë se ka bërë gabim, lindroqi, presupozojmë, preciale të gjukoj, për nuk mund të vjetë një stacion televiziv me ata policë, me ata pu, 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 pu,